Atinu che immaginata e ascoltando per voce, sarà male, o dichiarò per Gailanen, ne puntata ne fundit. Pra, Gailan është arsye vetme pse Sara tani qëndrane për puthën. Mirë po, adheu si besoj as pak dhe reagoj ashpër. Subscribe channelin Shqipe që të informoni të parët me lajmë nga showbizi. Sara tha se pëlqimi më i fort ishte djali nga Gjakova dhe nuk do jap më kohë më shumë. Sara shtoj që nuk ka më kohë të mjaftueshme për të humbër, i dha dy mundësi dhe ende asgjë nga Adheo. Ndërsa Adheo shprejo se ndjen ke qardje për djali në fjallë, Gejlanin, duke thënë se nuk e besën fare Sarën dhe që nuk jam dele, nuk ham barë. Si jemi dele, nuk ham barë, tha Adhe Gjeravina.